Mosha e tres ka dalë në rrugë të madhe. Kështu thot një prej pensionistëve në qendër të qytetit, teksa kujton me nostalgji lulishtin që dikur gjendej pak metra më tej vendit ku ata tani qëndrojnë nga halli. Në këto ditë të nxehta vere, mungesa e hapësirave publike të gjelbëruara e parqeve dhe lulishteve ndihet më shumë se kurrë, sidomos nga të moshuarit. Çdo ditë ata e shikon duke kërkuar ndonjë qoshe pallati apo hije peme për të kaluar kohën të mbrojtur nga rrezet e diellit. Por pikërisht këtu qëndron edhe fatkeqësia më e madhe, sepse të gjesh diku një hije peme duket gjë e madhe, duket sikur vetëm kjo është ajo që kërkojnë të moshuarit, duket sikur kjo është detyrimi që autoritetet kanë ndaj të moshuarve, ndërkohë që atyre dhe gjithë qytetarëve u mungon shumë më tepër. Ata kanë të drejtë për shumë më tepër. Kanë të drejtë për hapësira të lira, për lulishte, për vende ku të çlollen, kanë të drejtë për më tepër ajër dhe çështë më e rëndësishme, kanë të drejtë të jetojnë. Ne të gjithë kemi këtë të drejtë, dhe ajo nuk i duhet mohuar askujt. Pamet që jeni duke ndjekur i përkasin qendrës të qytetit, ashtu siç ishte muaj e muaj më parë, dhe tani duket qartë se ndryshimi nuk ishte as pak një ndryshim për mirë. Ka qenë lulishtja, e prishen lulishten, e prishen ato. Thujemi, se nga trojnë. Shadrëvanin e prishen, qas lanë pa prishja. E ndjeni mungesën për të kaluar dita në një vend për të pushuar? Po ku të kalojmë ne e më shkët? Ku? Ja, kalohet atë dje. Kishim lulishten atë, e prishi. A mungojnë durës lulishtet? Mungojnë lulishtet e bënë për bret. Si të masë e ne ke lagje, po është 17 e s'ka lulishtet ma. Jënë bënë bërë në gjithë e lulishtet, bërë shijes me dorë. A ju mungojnë e lulishtet që ka qenë? Shumë në mungojnë. Aqë shumë sa që nuk e ti sa të them. Kemi pasu një lulishtet mrekullushme. Edhe turistat vinë e rrinë ato i përkjef. Po e të qytetarë, keni ngritur këtë si problem? Ku me ngrit problemi? Ku të ngrit, më thujti mu. Vetëm ju i shala, do të nga që një halen. Vetëm ju. E me bëmë artikullë të madhë atje. A ju mungon e lulishtë? Mosha të retë në rrugë se 10 vetë. A ju mungon e lulishtë që ka qenë më përfarë? Por në? A ju mungon e lulishtë që ka qenë? Mungë në lulishtë këtu, mungë në lulishtë atje. Ta si mungë lulishtë atje para palatit. Të dëshpëruar, kjo kategori ndjehet totalisht e papërfillur. Nëse qyteti vijon zhvillim në këtë drejtim, nuk do të jetë e largë dita që mosha e tretë do të përfundojë e izoluar në shtëpi.